Stilisti italian Stefano Ricci ka prezentuar koleksionin e tij vjesht dimër 2020-2021 në prestigjozën Shkolla e Madhe e San Rocos në Venecia, që mban edhe koleksionin më të madh të pikturave në botë të mjeshtrit italian të shekullit të 16, Tintoretto. Sidoqoftë, kostumet e mëndafshta të prezentuara nga Ricci mund të jenë qepur më së miri, por nuk janë idealet për të veshur në mesin e përmbytjeve të jashtëzakonshme që kanë bërthyer Venecian prej ditësh tashmë. Shkolla e San Rocos është themeluar pasi një grup njerëzish vendosën të mblidheshin dhe të luteshin kundër epidemisë së mortajes, që shpesh shkatronte qytete porte si Venecia. Shkolla u themelua në gjysmën e dytë të shekullit 15, rreth vitit 1470, dhe ajo mban një koleksion të paçmuar veprash arti.